Nëse për Trumpin ka problematike të tilla si problematika që me një fjalim të tij që ndodhi në Springfield që tha që emigrantët janë ata njerëzit që han qenë dhe mace etj me radhë, pyetjet kanë qenë më goditse, kurse me Kamalen janë marrë vetëm me kufjen, ndoshta fakti që ishte edhe çik më elokuente sot në debate dhe janë marrë me fakti që ajo kishte një kufje dhe i merrte përgjigjet nga kufja e radhë, por që është sot momentalisht në rjetë po flitet vetëm për votin kufja të Kamala Harris. E kuptoj qartë. Shiko, Arbana, a është diskutuar realisht për lukun, apo është diskutuar më shumë për, po themi, debatin në thellësi, dhe cila ishte mbështetja më e madhe që mori se cili kandidat nga ana e personave publiki, referohem këtu këngëtarve, aktorve, si e ke vënë re? Po, në fakt, algoritmet edhe të shfaqin ato që shef, kështu që unë mbram pas debatit për colla edhe debatet e tjera të analistëve, pam edhe Fox News, që është një televizion konservativ dhe më i afërt me republikanet, ku thanë se nga ky debat ka dalë më fort dhe fituese Kamala Harris. Kështu që kishte pikë në fillim, u prit që Trump do të jetë fyes, sepse kështu ka zhvilluar debatet të mëhershme, mirë po nuk ishte fyes në fillim, ndërkohë Kamala Harris arriti që ta acarojë. Kështu që këto ishin më tepër përqendrimi se cilat ishin faktet, është prit të jetë pak më specifike në planet ekonomike Kamala Harris, ndërkohë që Trump u diskutua se ka mbetur në diskursin e vjetër, në ato 3-4 pikat të cilat... Që i përsërit e pasere? Po, që i përsërit, pastaj ka provuar të sjell një frikë, u përmend lufta drejt botërore, u përmenden armët nukleare, kështu që më tepër, edhe siç po them, edhe nga konservatorët dhe ato media që mbështesin republikanet, u pa Kamala Harris që ishte më fort në debat, dhe për këtë arsye patëm dhe kërkesën nga demokratët që më njëherë në tetor të kemi debatin tjetër. Kjo zakonisht vjen nga ajo palë e cila ndihet se është fituese në debat. Okej, mirë, është e qartë kjo pjesë, po. Edhe një nga problematikat që Trump ka përmendur... Do i shohim pastaj tabelat. ...është që ka përmendur Viktor Orban. Okej. Dhe Amerikanëve i ka bërë përshtypje pse ka përmendur këtë individin e caktuar. Dihet që Viktor Orban është njëri që ka prirje lindore dhe me Moskën. Dhe nuk është shpritur fort mirë përmendja e tij në këtë debat. Kjo është një gjë që ka krijuar gjithë interes. Pra mund të themi që nuk pati të njëjtin vlerësim Trump që pati më herët kur pati përballjen me Biden. Kjo intervista, ky debat i ndjeshëm. Prite, mos ndoshta Trump e priste pak më të papërgatitur Kamalën duke e nënvlerësuar në daljet e tij kur fliste me qytetarët amerikan, duke folur për të qeshurën e saj karakteristike, për veshjet e saj, për mënyrën e saj se si flet, dhe e priste ndoshta më pak të përgatitur? Nuk e besoj. Por? Trump ka synuar që të afroj njërës se pune Elon Musk e Temerat, duke synuar të bugjetet e Temerat, po është treguar... Më shëndro pak tu, dëshojmë pak përveç Elon Musk që thot Tomi edhe... është treguar edhe fakti që në zjedhë Amerikë nuk i fiton gjithmonë aji që ka bugjetin më të madhë të fushatës. Tëpse në Hillary Clinton ka pas bugjet shumë herë më të madhë se sa Trump në 2016-ën, po realisht fitoj Trump. Kështu që edhepse tani flitet që Trump ka një bugjet më të madhë se sa Kamala, probabiliteti është që... Shikoni, jam shumë kurioz dhe vetëm për një detaj. Përveç këngëtares shumë të njohur, dhe do pyes edhe dy vajzat që kam në lidhje, përveç këngëtareve shumë të njohur, Beyoncé për shembull thot pse ma përdorin këngën Pale, unë dua të ma përdori kandidatja tjetër. Në anën tjetër është Taylor Swift që poston sa herë mundet për të mbështetur